Shikues të nderuar mi mbrëma, mirë se në erdhët në episodin e rite që e najës. Sonte do të diskutojmë një temë tepër të rëndësishme. Do të diskutojmë mediat. Më saktësisht do flasim për mediat, pushtetin dhe kontrolin. Janë basi tri koncepte shumë të rënda apo që kërkoj një shtjellim të zgjeruar. Por e kemi parë parasysh që të flasim për mediat nga që mediat sot janë ato të cilat e këne formësojnë imazhe. Shumica e mendimeve tona janë imazhe mediash. Ato ndërtojnë diskurse, po ashtu ndërtojnë koncepte, njëkohësisht media, duke u quajtur shpesh pushteti i katërt, futet në një betejë me pushtetet e tjera dhe tek ne akomodojnë ndjenjen e të qenit i kontrolluar. Për të biseduar për këtë temë, ka shumë rëndësishme sonte me mua në studio të Zvonkerit është Flutra Kusari. Flutra, mirë se na erdhe. Faleminderit shumë për ftesën. Flutra përndryshe është këshilltare ligjore në Qendrën Evropiane për liri të shtypit dhe medias. Gjithashtu ajo ka edhe specializim në fushën për të cilën po flasim sonte, po ashtu edhe është akademike, cila për të cilën uroj të vazhdoj edhe në studim dhe sa e më të tjeshme. Flutur, ti e marrë me këtë temë dhe është temë te për rëndësishme. Unë e di avokimet e tuaj kemi për cilë. Po para se me hitë kjo tema nxehtë, do me thanë, po du pak me iniz bisedën tonë në lidhe me këtë historikun edhe kërkove të fundit ka një farë bindjet për gjithshme se media në Kosovë janë media më të mira që kemi në rajon. Shumë sa thonë për shkak të prezencës tërkomtare, po kam edhe shok të cilët janë idealista gazetar, jo thonë se edhe për shkak të vullnetit tonë, se këto nuk bën këto gjëra pa vullnetin tonë. A ke mundësi pak më na fol për çka historikun e shkurtër, si arritëm deri në këtë pikë? Pse jemi sot kështu siç jemi? Mendoj që është kombinimi dy faktorëve, është investimet që janë bërë sidomos mas vitit 1999, por është edhe vullneti i shumë publicistëve, gazetarëve, pronarëve të medjave që me kriju media të ndryshme, profesionale e tjera. Është vërtet, na në Kosovë kena media të mira, na lejojnë me u informu mirë, për shembu kër ishe lajmet në mramje, lajmet qëndrore, të zojmë prej 6.30 ose dhe zërin Amerikës, unë e shikaj shpesh. E ki mundësi me kriju një pasqyrë gogja të plus e qka ka ndodhë gjatë ditës. Investime që jënë bërë në mas luftës kanë qenë të shumëta, kanë qenë kuptim financiar miliona euro, po ka qenë edhe çështje ekspertizës. Për shembull, Komisioni Pavarur për Media është themeluar prej OSBE-s edhe organizatave tjera ndërkombëtare. Këshilli i Mediave të Shkruara të Kosovës, që është trupi që merret me vetë rregullim të mediave, është themeluar po ashtu nga OSBE-ja dhe institucione tjera ndërkombëtare. Edhe çdo dy institucione kanë pasur rol thelbësor me jo bazat e profesionalizmit. Edhe në anën tjetër kemi pas kontribut të jashtëzakonshëm prej njerëzve që i kanë drejtuar shtëpiat mediale. Të zojmë kontributi i kohës të vendit të nishit, po edhe RTK-s, njerëz që kanë punuar mas luftës, është diçka që ka njerëm duket nuk ja udim shumë çfarë kontributi i kanë jap. Kanë kriju gjenerata e gjenerata të gazetarëve, cilët i respektojnë standardet etike, ligjore e tjera, dhe cilët e kanë sakrifiku shumë për në me pas mediat mira. Qëre, profesion i gazetarit nuk është profesion që bën të pasur. Mm-hmm. E dit është diskutime që disa gazetarë ose me dëratorë kanë rrugat matë mira, shqyqër që i kanë matë mira, po nuk është profesion profitabil. Shqyqyune, ma shumë e shok, krej që ta njerët mas luftës që kanë rëziku, sepse kanë qenë kohëra shumë të fështira. 99, 2000, 2005 e tjera, kanë qenë kohëna shumë të fështira. Ma shumë e shok si sakrific tëmve për edhe një loj patriotizmi, se sa që e shok një pun t'jesh për një rogën fund mujit. Edhe jom shumë falendëru se për që ata kom shumë shtirë mi kritiku mediat, edhe kërë ka njerë e meritojnë. Edhe unë e kom shtirë mi kritiku kolekt, ta. Unë s'jam vetë gazetar, po jam këtë fushë edhe i konsideroj të gjithë kolegë. Po ashtu edhe media, se vetë jam medium, do më thonë, se kur i godas ata, e godas vetën fillimisht. Por me gjitha, do më thonë, në sensin e vetë kritikës duhet zhvillu se fundit prioritet, si me thonë, është qytetar, nuk jemi ne. Është një njëri i thjesht i cilë se ka haberin, as medias, as pushtetit, as rrymave edhe kritë tyre levizeve të cilat ndodhin. Me gjitha, do më thonë, a duket normale, do me thonë, që gazetarët e këne janë shumë pasur një pjesë e tyre. Edhe këta po e kryojnë një loj imazhi, sikur se të gjithë ne jemi ashtu.
Ose që merren me gazetarisë, po thon bash gazetarë që janë, po punojnë fushën e medjave dhe popullata mbar pe kryeni përshtypje se ju keni, ju po mirni dika. Në fakt, mendoj se po e nxjerrim mua në fund. Po çashtu, qore pasurinë e gazetarëve nuk ja u di. Ju. Ajo si përshtypje po flas për gjithë. Shumë njëherë, po thon moderator kryesisht, sepse është një edhe pse nuk ka përgjegjësi shumë e madhe, po paguhet më shumë për shkak sistemit që është bërë në Kosovë. E di që ka moderator që paguhen shumë, e di që ka moderator që kanë bërë një shtëpi ndoshta edhe më shumë se një pronë, kanë kjerë të mira. Po për çaj kohë që çato parë fitohen në mënyrë kliçme, edhe deklarohen tatimet, e nuk shoh asnjë problem me të drejtën. Unë një më thon shumicën po një numër shumë të madh gazetarëve, personalisht, kaloj ku me ta besoni që situata është muan ku për gazetarët. Ata nuk dalin me full, nuk dalin me full për shumë arsye, s'dojnë më bostoria, e mbrojnë me djumin e vetë, mirë po një piesë e madhe e tëmve nuk mujnë mja dalin fund të mujit. Një piesë e madhe e tëmve jetojnë me qera në Prishtinë. Një piesë e madhe jetojnë, urtën prej komunave se nuk mundet me ble, kështu që me ble një pronë në Prishtinë. Kështu që me i generalizu, mënoj që nuk ka shumë ferë, edhe po thomë, nuk kom kur zho kunder një person që punon edhe kontribuon fushën gazetaris, mu pagu shumë. Kom qef krejt mu pagu shumë. Unë e pojë pësë për me në ndihmu në përgjigje, në më thonë, se shtrohet kjo pytje, se edhe mu më shtrohet, në më thonë, e jo dhe vazhdimisht, në më thonë, është pytje që është pytje me vend, edhe është interes publikut më diskutu, po unë e po thamë, kisha pas qef që krejt njerë që punojnë që të fush, me marë një rog të din, e jo me dalën në pun, edhe mos me mujtë në fund mja qitë krytë në fund mujtë. Për shambull, me përmend këtu, e shpeshe me përmendin njësot gazetarë të terenit. Gazetarë të terenit është ata që raportojnë për i vereut, ose shkojnë në përgjykata atjera. A disa shumë kushtën me dalën teren. Me dalën teren, kushtën minimum 10-15 euro. Një kafe, një drek, një uj, një sakëz, edhe ankohen gazetarët për qëto, sepse media nuk japin shtesa atjera, për më dojnë, ja bën dalimi në gazetarit, kër i hargjën 15 euro në dit, në teren, për shkakt punës, sa e se ka luksin, ose ajo me marë, nështë ta ka njerë ushqimet që i gatunë në shpjetë, me punu zyre. Ha, do me thënë, sa një në mpyqet, po kalem dhe tjeta, në mes mediumit, si institucion dhe gazetarit, i e ma shumë për gazetarin në këtë rast. Po, në jam gjithmonë për gazetarin edhe menoj që kur ndodhin sene që së më pëlqejnë në gazetari, i fajsoj i prënartë. Bravo, që buhë. Gazetari është që e me informojnë, në ditë mi në bështetë. Reporters Without Borders, mujve të kalume, ka publiku një lloj raporti ku paraqet Kosovën që është ngritur në indeksin e përgjithshëm, pas Maqedonia më duket ishte pak më lartë se sani. Por me gjithatë, po njëti raport dhe thonë specifikon se prap ka handicap se i përket pavarësisë së medjave, sepse kjo ndikohet apo rrezikohet si që të raporti nga shpërndarja partizaneske e të mirave këtë rasfondeve publike. Qëfar do thotë kjo? Reportës, qëre, ICPMF, ku punojone, na e kemi një konsorcium prej 6 organizatave, e cila quhet Media Freedom Rapid Response, s'po e përkthej, MFRR, dhe ky konsorcion financohet prej Këshillit të Evropës, prej Komisionit të Evropian, falni, dhe i ofron disa shërbime. Ofron ndihmë juridike, bën dokumentimin e rasteve të kërcimeve ndaj gazetarëve dhe merret me avokim. Tash një prej punëve që e bëjmë, na shkojmë në pushtete të ndryshme në misione e fakt mbledhëse. Në qëto misione bashkëpunojmë me Reporters Without Borders. Reporters Without Borders e bën vlerësimin e situatës medjave dhe lirisë shprejesë në krejt botën dhe na kena dalë mirë. Kena dalë mirë, por shumë arsye, po edhe për shkak se qeveria në fillim, kur ka ardhë dhe vendosja në pushtet, i ka dërmarë disa veprimet mira, më i me thonë. Për shembull, e ka ndalë financimin e medjave për mes reklamave. Edhe e ka qenë vendim shumë i mirë. Pse? Sepse paret e publike, para se marrë vetë vendosja, jënë shpërndojnë një mënyrë shumë diskriminuse. Ju kanë shpërndojnë medjave që kanë qenë kryesisht ma friendly ndaj qeverisë, edhe dyta mënyrë shumë korruptive.
e kur nuk u ditë kush sopi merë qysh e tjera, s'kena po raporte financiare. E kurar dhe vendosja e mori që atë vendim, që me unohet kjo praktike, edhe kje shumë vendimi mirë. Masa ne përzjetja bordit RTK-s, ka ndiku, ka qenë proces i organizu shumë mirë, në fillim. Mas ne senet e muren të porzën ka pak, po... E keni fjallin pas ardhjes vendosjes? Pas ardhjes dhe vendosjes, është shkarku një bordi RTK-s, është ardhë bordi ri, dhe është logarit. Po i tregoj veprime që janë logarit për mu ngrit në anë pozit. Masa ne kemi pas përgjetjen e komisionerës për informim dhe privatësi, dhe cila, kër është bo vlerësimi, ka dalë që këzëm besushmëri shumë të madhe prej medjave. Do më thonë që to ka ndiku që po ashtu është bo një ndryshim ligjor që ja u leon gazetarëve me marë ndim juridike prej agjensisë për ndim juridike. Ta zojmë që se ju pa di dikosh, po shkak që ti e misioni, a që ka përdi mundeni me shku në agjensi dhe ata ta paguj një avokat dhe s'ki nevoj me pagu. Ose nëse ki probleme me më pun, të kanë ljargu për punës, përdo me ditë punës e si gazetar, është shumë se një matë që ka ndodhë. Edhe kjo ka ndiku po ashtu që neve me na u përmirësu situata. Po, ndërkota ne, senet kanë fëllu me marë një këthes gabume, edhe tash du të me po që ka ko me thonë reportës dhe atë bordës. Këto vlerësime zakonisht, për shumë na këtë vit kena pas shumë veprime që më nëjë kanë me ndiku negativisht. Për shembull, Ministria e Punëve të Brendshme dhe Policia nuk i kanë kushtuar as pak vëmendje nevojës për masa shtesë për sigurinë e gazetarëve në veri. Po. E tash, unë e kuptoj, sepse kjo është diskutim që zgjatë që niku, unë e kuptoj që prioritetet e policisë jënë të tilla që mu siguru mas pari mi mbrojt banorët atje, edhe mas ne vetë policia me mbrojt vetën. Po nuk mundem na me jetu në një situatë ku gazetarët ignorohen, si mu smokun kërgjo, sepse kanë rol thelpsore në shëqni. Dhe shteti ka obligime, na e na pjese instrumenteve ndërkombëtare, na kena obligime. Po shambull, mjafton policia, mi mdetë kërë redaktor, më tonë qëre, qëto 2-3 muj, ka me qenë situata shumë e tensionume, se ata i kanë një indikatort, mi para përgatit pak, ose kër shkojnë të rrën, mi atë saktu një qëshk, një kandë, ku me nejtë, një perimeter, na i thojmë, ku me nejtë gazetartë, dhe mi lonë 2-3 polis që i ndimojnë. Tani, ata, nëse nuk e mbrojnë, nëse nuk e respektojnë, është tjetër mua betë. Pra që kjo ka me ndiku rosti klan Kosovës, edhe, po, ka me ndiku shumë qështja e mos transparentës e institucioneve, për nështë e diskutuar. Do vim të ma poshtë. Mirë, roli gazetarës që të bëjmë punë të mirë, është që të tregojmë gishtin, se ku është faj për probleme, konsekuenca sociale që në sot i përjetojmë. Po që është e vërteta, nuk persekutohen, nuk dënohen me vot politikanët, po dënohen, persekutohen me dhunë gazetarët. Po, që është të pëndodhë, është një farë trendi europian. Mos shkoj me vlerësu krejt globin se nuk e di kontinentet tjera, na me zyren ku punojmë në Europë. Në 5 ditët e fundit, raporti i platformës e këshillit Europës për sigurit e gazetarëve, edhe përduna me cek raporti se korpinin, media të thonë, një hullumëtim ndërkomtar. Shumë po nervozohen edhe po thomë, po citoje së shkrejve të këqyri. Që raporti vjetori i platformës këshillit Europës për sigurit gazetarëve, qdo vit me rend që 5 vjet, tregon që ka përkecim të gjendjes e liris medjave në Europë. E që e ka ardhë dhe të na. Dhe si rezultat nuk poshojmë na dënim ndaj politikanve. Unë s'jom analiste politike dhe nuk e di me të vërtet cilat janë faktorët. Po menoj që për fatë keq, modeli i shtypjes medjave, krijimi i një klime ku media shihet si armiku, investimi në retoriken e tillë që mos më besu medjave, po shpaguhet për politikan. Tash, domina, kena me pagu faturën, kena me pagu mas 10, 15, 20 vjetëve, kur shkatrohen demokracit, po folje nivel europian. Po e kemi po në edhe në Hungari, edhe në Poloni, edhe në Turqi, që po rezultojnë pozitive e plot politikanë për ndjekin të njëtën model. Po për është po trendi kjo puna i qenit shqitur. Një ditë është a me bo një status, me thonë që
e s'po guxojmë me shkruj se po tregojmë me njëre për këtë je i shitur, do më thonë njëzit ka që letë mendojnë se shitet njëri ju për dikë. Të me gjithat mund pa të bo për shtypje rast ke Erion Velise dhe jetë është qefë dhe Lolita, do më thonë atë ko pat pasa një debat, do pat në kyqë kejt në atë debat, ku Erion Velia i do më thonë e kërcëton publikisht, njërzit personë të shpalos fityrat e tyre, po diri më thonë s'kemi pasë. Ose s'kemi pa ndë një bras kundërvaqe, apo të kështë shkuherion velje ndë një gjykatë të këtë dënë logari për këta. Asë nuk kime pa. A i trimnon kjo politikanët edhe, dhe me thonë, se janë tipo do të në friksoj neve, dhe me thonë, pse ndohë kështo? Jo, mi informun me rastin e Lolitës, jo në detaje, nuk kom do një lidhje, e për cjeli vetëm publikisht, rastin e Lolitës, edhe më pëlqen kreativiteti me të cilën kërkojmë llogari prej pushtetit. Është e rroll dhe po ashtu është shumë e guximshme. Shqipëria është vend i rrezikshëm e pogastari. Edhe po e them që to bazuar në vlerësimin të paktën 5 vjeçar, që unë personalisht në emër të zyrës ku punoj e bëj në Shqipëri. Është profesion shumë me rrezikshmëri shumë të lartë, me fol publikisht, me shpreh një mendim kritik ndaj dikujt në Shqipëri, qoftë Roma ose zotë mëse bo Veliaj, e sepse ai ka një modul të veçantë të shtypjes medjave, edhe po nuk ke po ndjekje penale për presionin që ka bëj publikisht, dhe asë nuk ime po. E nuk besoj që ka guzim dikush në Shqipëri mi kundërvy pushtetit. Qoftë prej agjensive legjës patuse, policia, prokuria, ose dikush tjetër. A keq ka bëj me Bona në raport me Shqipëri, edhe kemi këtë diskutim edhe me AGK-n e Kosovës, është me ndihmu që ta pak zana, po shumë të fuqishëm, kur ata folin, kur ata ka nevoj për neve, e mës shumë të nevoja është solidaritet, na duhet me ngrit zonin, edhe mës më friksu, edhe mës me kalkulu, apo reagon Rama, apo reagon Veliaj, apo mdojt mu diqka, po duhet pa asë një hezitim me më bështet. Po për situatë, është situatë shumë e vështirë, aq më koma në Shqipëri, Shqipëri është aq e ashpër, ai treg është nga njëherë është e pamundur. Do të thonë, të mendosh ndonjëherë kom pas një ftesë me punu atje tash. Nëse para mendoj vetëm punë në Shqipëri. Do të thonë ka qenë po megjithatë këtu kemi një lloj trekëndshit Bermude, për le të themi ashtu, midis medias, biznesit edhe politikës. Këtu atje po mendon. Mendoj në përgjithësi ekziston një lloj trekëndshi Bermudeve, te na shumë i theksuar, ku shumë biznese i kanë mediat e veta, atë njëjtën ku këto biznese financojnë parti politike, ato parti politike u bëjnë favore politike bizneseve, vizavi u bëjnë edhe medjave, dhe është kriju një lloj trekëndshi ku tash edhe këto media plasojnë diçka tek ne, plasojnë një spin të madh për çështje ndryshme, po viktima bim ne prap qytetarët. Publiku e paguon çmimin. Qyre, unë sa i përket transparencës, a mundet më bo shumë, mundet dhe duhet më bo ma shumë, se kena obligime ndërkombëtare, po nuk është që është këtë e pa qartë në Kosovë kush i ka në pronësi mediat. Mm-hmm. Më thonë që të media që në kote fundit, unë personalisht, e ka matë pa qartë, ka financohen. E di disa biznese e tjera, po nuk kam informacione e kështu të sakta. Po shumica e medjave, që jënë mainstream, po thojmë, që jënë lexuar, shikuar e tjera, jo media që jo dihet e pronësia. Aspekti tjetër që dallon shumë prej Shqipërisë është na nuk e kena sasinë e keshit, që atje çarkullon kryesisht prej krimit, nuk e kena në Kosovë. Po, që është një sasi e madhe keshit. Po, nuk e ki në Kosovë, unë ka njëherë, zbën me bukë si shako publikirë, po thisha dhe në sistem gjithësor, nuk shkon me korruptu gjyqtore me një qonë 500.000 euro, që shi kena një rastet në vetingë. Gjatë vetingut që i pritë të rënditësha. Jo që nuk po thëmë që ndohë këtu që ashtu me kërë, për duhet thonë, sasia e keshët është shumë e modhe. Unë e pësho që të rezikun që e përmene, ndikimi i bizneseve, interesave të biznesit në raportim, të azojmë me rastin e sigurimeve, që ofë shëndetësore, kompanit e sigurimeve. Kur është hera fundi që na e kena po një emision hulumtus ose një raportim në lajme të anku dikush për sigurime. Në Kosovë, ples nuk mund mu siguru. Mas moshës 65 vjeçare nuk mund është mu siguru. Nuk mund është mu siguru si individ. Wow. Ndoshta ka ndru, mos t'ja me pa drejt,
personalisht para dy, deri para 2-3 vjetë e kom provu vetë, me qenë se punoj në Gjermani, e kom pas kriterë. Edhe nëse shkon në kompani të sigurimit, jetu po du më regjistru, detyron me shti krejt familjen. Do më dojnë njën do diskriminime, do shkretje bazike që i bojnë ata, kërkush nuk e të tas një fjallë. Pse? Sepse reklamojnë shumë në media. Një jetë është për kompani telefonike. Kur ishe, veç që të valin e shkret, që krejt e ankohen, se tash po jep ma shumë, ma pak pare në marketing. Shë një sërqiti është tash, po. Po, ose mu që më prek shumë personalisht, është emisionet për shëndetësi, po që financohen prej spitaleve ose kompanive farmaceutike. Ajo, do me thonë, për mu është shumë shkelje bazike etikës. Sepse e ki një spital që ka interes, i ka interes e, me pas një emision, me pas influencë, edhe del e kritikon që kukën, ose e kritikon një spital tjetër. Është okej me bo një emision, të azojmë spitali X, me thonë, qëre, që kjo emision financohet për spitali X, edhe ju një vjet keni me pa doktor që ti spitali të reklamu. Është okej, jo në disa standard që du të një plëcu, është në regull, po me kamuflu financimin. Në me dalë me thonë, po bëj gazetari për shëndesi, të e pas qartë që ki interesa aty, që nuk lojnë ty me bo që si gazetarie, menoj që keq abuzim me, me pushtetin që e ka një media, një pronarës e një gazetar. Ha, është abuzim, pikërisht të përdu me dalë të abuzimi se ne kemi këtë maksima në shejt, shpreja lirë, free press, ju vini prej, prej një institucionit e tilë. Po, me gjithat, ne kemi edhe thënjë dhe fashme, ku aty ku më baron liria jo të fillon e imi, po me gjithat, më thënë, të shpesh bënë relative, kur kemi, kur palafaqohemi me fakte. Po shumë mund kujtohet një rast botnor, si puna këti Snowdenit, i cili shpalosi me Wikileaksin, shumë gjana sekrete shtetnore për Shëban, po ashtu në bot ka shumë gazetarë të cilët kanë shpalos sekretet shteteve të tyre në emër të informimit publikut, po ata janë internu, kanë kërku azile politike e tjetë, të njërë si i rasi me Snowdenin. Në anën tjetër që po e marrë një shembull në Kosovë, po, kur një gazetar bën kritike në një restorant e po pabi, të më thënë e sedim, tash a vërtet, po bën kritike në estetike, qies, po, qëfar bira po ofronë kjo restorant, apo po e reketojnë restorantin, në fakt, po do në mja mbyll gojen, duke ardhaj për të reklamu biznesin e vetë në medium. Tëri ku shtrihet kjo liria sekreti shtetnor, edhe le temi që kjo aura e shenjë që gazetarë nësë përgozoj me prejkë për shakë të fjallës e lirë. Te Snowden, do me thonë ai rast me e thjeshtësu një punëtor, një kompanie, i kontraktu në prej shtetit për çështje sigurisë nacionale, ka tregu që shteti amerikan është të abuzu me qatë drejt dhe është të përgju për te asoj që të përgju njerës që brenda Amerikës ose jashtë Amerikës për te asoj që e alion ligji. Edhe atyre, kur kemi diskutu publikisht, edhe tash, jam e bindur që ai ka vepru drejt. Mm-hmm. Dhe jam e bindur që ai nuk duhet me shku në burg për, për që ato që ka ka bu. E, ka shumë diskutime rrët asoj që aja është në Rusi e tjera, une jo me prirur, mos më besu kur teorive konspirative. Dhe për qa që koso s'ka fakte me mbështet, do një lidet e ti me Rusin, edhe du më thonë nuk e besaj. E kom pa dokumentarin edhe filmin, edhe arsua pëse a i ka përfundu në Rusi, është të të shtetet tjera se kam pranu. Dhe i ka pas vishë disa orë para se me nëzon, si me thonë Amerikanë. E, nuk duhet. Tash, shtetet pse e bojmë, pse i dojnë mi arrestu dhe mi burgos, është mi ajop një mesaj tjerve. Mos qëtë një informacionet se këqyre që ka ju gjenë. Edhe Chelsea Manning ka bo njët, edhe Snowden, do më tonë është ma shumë mesaj se a informacion tash më ka dojnë. Po, nuk i shërben, po është mesaj për tjertë. Edhe është e qudishme që ndohin se në tjilë në Amerikë. Tena, te puna e gjobëve një i thojnë në Shqipni. Po, ashtu i thonë. Gjoba. Edhe aty, këtën e thash për Maqedoninë, ashtu e këtë. Kur smiret vesh aty kush gjoba, se po rabeno veliaj, u qështu, dhe ke po më lipin gjoba, jo, po më vën, po më vën gjoba, kur smiret vesh kush kuj aty. E qyre, unë nuk është fenomen shumë i madhe në Kosovë. E di që ka raste, një gazetar... Nësi shembul e mora se s'ka raste. Në fakt, një gazetar për të cilët flitet,
unë nuk kom po evidencë, po një gazetar, do më thoni di emrat e mbi emrat, jo personalisht, për të cilët flitet. Po nuk menoj që është denqë atë mos që e cënën integritetin e informacionit. Që është bë fenomen, po. Po nuk besoj. Nuk besoj, për shkak se nëse një gazetar e kërcënën një kompani, a i gazetari po ashtu e din, që kompania i ka dhe 10 media tjera, ku mundet me shku dhe me tregu që ka ndodhë saksish me një tazëm nëse qëjim skandal ose incident. Që nuk është që reziku gjithmonë është, po nuk është që i madhë nëse e krasoj me Serbi ose me Shqipëri. Edhe qëta gazetarë të ri, që dalin e bojnë qëto reviews, ka një herdhezi, nuk është zhëndri jam shumë, une nuk i këqyri dhe nuk më i mi blersu, po mos të harrojmë një fakt. Gjdo gja që i bojnë gazetarët, si do mos kuptim të risive, e bojnë shpesherë që janë detyrum financiarisht. Po. Arsyja pse ki sot ma shumë video, se edhe mu më dham zemra për këtë sen. Unë kom qef të djelen ose qëtunën, më ullë ose me po në televizion, ose me ledzu një hulumtim të mirë, sot e ki të pa mundur në Kosovë. Kur ma pa gazdari hulumtuse, si pas mendimit tim shumë subjektiv, nuk kemi pasën në Kosovë. Pse video, sepse është monet, për ata që kuptojnë ma pak, nështë ta, nëse e qëtë një video, një medium, edhe klikuas shumë, Facebooku, YouTube-i, Instagrami, paguim pare. Edhe tash, mediat i ndëtyru me sjellë risi për shkak të aspekti financiar. Dhe këtu është ajo që ka bo gabim qeveria jonë, masi i ka nëll financimin e reklamave, që fillimisht ka qenë shumë ide mirë, o do është me follow-up, dhe me gjet model që paroja publike me shku të mediat. Nuk mund është ti si qeveri, me thonë, s'po din, po rren, po shpifin, e paguën për i sërbis edhe me bo zero hapa kuptim të fuqizimit medjave. Me që vetë se ke qeverin, dhe me thonë se pyetjen që ta bona ka pas rast edhe me Keku një kohë, me PTK-n, dhe me thonë, ato lidhjet gazetare, po kam pas, janë bo, jana. Qeveria re i ndali këto letemi financimin, subvencionimin, si do shquaje. Po tani që qeveria është raporte ka, do me thonë, me mediat, ajo vetë sa është transparente, rolin e KPM-s, edhe që ka ndodhe me klanin, a mujtë shme me nga përshekun në katër pyqe këto. Për besë kjo puna e raportit, po foli si vendendosje se është partia në pushtet, është një prej befasive më të mdoja që unë e kom posë, kërë ka e marë pushtetin. Një numër i madhi aktivistave, për përshqie dhe vetën aty, kena bashkëpunu me opoziten. Qysh ndodhë, rëndam. Por shamë, unë e kalej, kom kalu shumë kohën kuvendin e Kosovës, si kom përcel punën e komision për media, ose dhe disa komisioneve tjera, edhe kur ka pas proceset e mbrimit në i zyrtari me një institucion që ka të bëjë me media, e kena monitoru. Dhe halati jonë natural ka qenë vetëvendosja. Vetëvendosja në opozit ka qenë fantastike. Pse? E ka marë opozitarizmin shumë seriosisht. Jonë përgatit mirë, edhe i kam bashku forcat me shoqërinë civile për mjë kundërvy një politike e tjera. Gjatë zgjedhjeve, na, tani i thome dhe disa fjallë për opozitën në tash, gjatë zgjedhjeve, na kena dëgju premtime për transparencë radikale. U frikësesha, thisha, që pas ka me dollë për i kësaj transparencë radikale. Edhe, për që përfundojmë na, mas dy vite e gjysë, me mos transparencë radikale, kur se kësha besu. Të më kështu në dikush, po thëmë, kur unë personalisht si aktiviste, kom bashkëpunu me vetëvendosin, sepse ka qenë opozit, kisha thonë nuk ka shanca. Këta që a kanë bo, kanë ardhën pushtet, një kohë ju kanë dosh me marrë vesh qapëndodhë. Dhe në vend se me shku me praktike, mjë besu shërbyzve civil, edhe me thonë qëre, që ato informacione që dejtash kanë dollë, qëtëni, vazhdo një punën e juj. Shërbyzë civil janë shumë mirë trajnun, qëfar informacioni duhet me po dritën e dillit dhe qëfar e jo. Këta si ka njën një 6 mujtet kanë thonë, stop, asë një dokument nuk duhet me dollë mu publiku. Bile ka pas institucione që e kanë pezullu ose suspendu zbatimin e ligjit për qasë në dokumente publike, që është trënditse. Tani, janisën ka pak me marrë vesh punë e dokumenteve tjera, po strategia, pesjashtve që shijet, ata ka mundësi që se kanë logarit,
Po, na që ka shojmë sot, është që nuk ka transparencë. Është shumë zorë me marrë një dokument, është shumë zorë kryeministrin me pas një intervista. Po, kjo është. Prej maje, deri që tash, në Kosovë ka ndodhë sene historike, për keq, për shkak të Serbisë. Edhe ti dojnë me dëgju kryeministrin tonë, që ka pomendojnë, që ja ka lidhë kry kësaj pune. E kështu që sot kër i pytë, kër nëntor, kër ke delegacioni i Këshillit Evropës për me matë virine e medias, i patëm dy takime. Një takim me rrëth 20 gazetarë për kret medjave, terenit. Dhe besë, une, prej që ati takimi kom fillu me folë shklirë publikisht për mos transparencë. Komplet ata, dhe aty kësh gazetarë për medjave që spajtojnë me njëna tjetërën, që s'folin për shkak rivalitet e tjera, krejt u dakorda ishin që nuk ka transparencë dhe që shumë zorë me marë informacione. Mas të jabatëm një takim tjetër me kryeredaktore dhe prënar, njëjtë. Do më dhënë, edhe disa media që konsideruan si ma friendly pakës, ndaj pushtetit jo. Krejt ishin të një mendimi që jënë të pas vështërsi. Qështja e klanë Kosovës kam një njësë shkërt. Qure, për një qytetarë tjeshtë, ose po, për njëri naiv si puna ime, të shka ndodhi? A pat tendencë më mbyllë një biznes, një medium, apo ke një, si me thonë, paralajmërim për qasjen se si një pushtet jashtë mund të ketë ndaj medjeve? Së po thonë e ka, mund të ketë. Është pytje e mirë në kotë mirë, sepse që tash mëj me reflektu... Se ka kalu një kota. Ka kalu një kota edhe kom shumë ma shumë informacione. E qatë qëndrim që e kom post, ende e kom, ajo që më vjen keq është që prej informacione që unë e kom mbledh, qoftë prej njerëzve që jam brenda partisë, ka shumë njerëz në vendosje që tinza, po më shkruajnë pse më shohin aktive, prej njerëzve në parti, prej ministrisë e tjera, qëllimi fillestar nuk ka qenë me godit klanin për se, që ashtu unë e kom kuptu. Qëllimi, këta e kam pos, vetë vendosja ka nërë, me një për premtimeve është me, qësh me thonë, do më thonë, kompania Devoli, familja Devoli, që ka qenë gjithmonë e targetune prej vetë vendosjes. Këtë partit e bojnë shtu, duhet me gjithë dikon me emër, me mbjemë, me thonë, oligarkë këtë, po pasarohë, do më thonë, me kryu një armik, me kryu një armik, se është ma interesant. Edhe këta e kam boqë ato. E kanë thonë devoj, tash kur ardhën në pushtet, u deshke me realizu që ato premtime që e kanë bo. Se një parë që e kanë bo me devoj, ose një prej qështjeve që e kanë bo me devoj, i ka qenë kër e kanë hekë terminalin doganor. Këta kanë pas terminal, edhe këta e kanë hekë. Do në thënë, absolutisht këtë Kosova i ka lavdu, për të vendusin, ama s'pju kujtohet tash, për që ato në pjavari kujtoj. Kretë na aktivisa, ka thonë bravo, që ashtu duhet, ka qenë një farë shërbimi që mundet me ofru shteti e tjera, s'ka pas anketa. Së t'ke terminal privat, duke po, qenë po, publik. Po, dhe dometon, e ka pas në bështetjen e kredve, ka qenë në media e tjera. Ta është këta dashtë dhe me vazhdu që atë farë goditjen e devolve, edhe e shpikën një procedur jashtë kunder ligjore, që nuk bazohet në legjë, me pezullu që të certifikatën e biznesit. Edhe unë e dizim ku në Strasburg, unë e mëjë me thonë që ka një ko shumë gjatë që unë nuk jom shqetsu ma shumë për venin tam, se sot e rast i klanit. Do më do momenti kër edhe jom bombardu, se tash nashtë ato e dit njerë që mjerëna me qëtë fush, kemi qenë me një dorë, edhe vëqë kër e kom pa të kërsi telefoni prej mesajëve, edhe mu me thonë drejtëm shkemeja që e kam vrana i gazetarë, se gjithë e kom qatë frikë për shkak se jena në situatë fështirë. Edhe krejtë të thonë që shtu më shëllëtoni, edhe one po hi, adi kur zë që shme ragu, po hi po këqyri, po da një e tharë, ka dole përse si jomë në televizion, të isha me dita ka halo sinjal, që asik bindje mu kriju. Këta që a kanë bo, është, e janë suspendu certifikaten, sepse kloni është i registrum në Macedoni, me një prej aksionarve me pasaport të Serbis. Okej. Okay. Një pytje që ka qenë, në domenjën publik është, a është okej, okay, më registru me pasaport Serbis. Unë personalisht nuk kam e pasaport Serbis. Edhe se kom dërmend me apliku. Kom pas mundësi me punu në institucione ndërkombëtare shumë të mira me pasaport Serbis. Po s'kom apliku, po çështja e mia personale. Ata devolt e kam bu, disa prej aksionarëve aty. A është okej? Okay? Mendoj që s'është okej. Okay. Mendoj që duhet të përdor pasaporta tona. A është e kundërleqme? Është pyetja dytë. Nuk është e kundërleqme. Mhm. Ti edhe sot
një person me pasaport serbe mundet me qelë edhe televizion, edhe radio, edhe media online, pa asë një problem. Pa asë një problem, sot me pas pasaport mund shku me qelë. Dhe këta që ka mbo, të dosh me lujtë qëto ndjenjat nacionaliste a me Serbin, o lidhe me Serbin e tjera, e kam përdorë si argument ligjor. Ai nuk ka argument ligjor. Tash, klani edhe media tjera, edhe si rezultat që ka ndo, dosh, klani ka shku në gjykatë dhe ka thonë, për ata që e kuptojnë ma pa, ka thonë qëre. Ministri a Rozeta Ajerdori në këtë ras, ma ka suspendu licensën, se po thotë së dosh me qelë biznesin, me pasaport Serbis. Gjygata ka thonë, tash une po e banalizoj pak, po e ka thonë ministrisë ja keni fut këtë. Edhe e ka pezullu qatë proces, tash hënez është një rëzgjë. Gjygata komerciale. Gjygata komerciale edhe apeli. Edhe si rezultat i kësoj, na kena mi po vlerësimet. Une s'po foli. Okay. Se guessing nuk po bojmë në këtu. Ma i vjen shpejt, mas pare i ki raportin e progresit, tani raportin e vend, tani majnë e kena që kjo raporti Reports Without Borders, të shohin. Ajo që mund ka prek, dhe befasu dhe ma shumë, është kur Kurti, kryeministri Kurti ka shku në Twitter, ka dojnë në Twitter dhe ka thonë full support, në bështetjet plot për ministrin Hajdari, plus ka thonë kjo s'ka të bëj me media. Në politik nuk ka me rëndësi qëllimi, me rëndësi është që ka brinë në fund, qka është rezultati. Nëse rezultati është që të mbyllët një media, edhe na e kena diskutu, du më thonë, një grupë shumë i madhe i juristave e kena diskutu, aty reziku real ka qenë me shku mjavnu shiritin klanit rrethërotull, edhe ata mos me guzuas me hi, sa është vepër penale. Dhe me dojë kryeministri Kurti, dikush që, du më thonë, socialdemokrat, që e kupton shumë mirë dirin e shprejes dhe medjave, dikush që e ka shfrydzu qatë drejt për me ardhën pushtet, me dole dhe me mi apë mbrojtje dhe me thonë s'ka lidhje me lirin e medjave, unë të për jëmë, edhe më befasu dhe pak jëmë prejkë me thonë drejten, po në shtapse marrë shumë apër zemrës. Edhe është vërtet e fështirë, shufën e militantët partia këtash, nuk dja e militant të vetë vendosjes, po themi militantë të ndryshme, po nuk, s'po para gjykoj, ku shkrujnë komente të klani dhe thonë, ju flisni me gojnë e Serbisë. Po fojnë mu, demo klanit. Hajde po them të klani dhe i thën gazetarëve dhe gjitha ata që kanë folë për këtë çështje, a ju një të shitur, do me thanë. Edhe gjithysh, s'po muj me kuptu ndashta rolin e medjes në një shtet demokratik, do me thanë. A është roli i medjes një farë mënyrë ta fabrikojnë një të vërtet pushtetit? Re, këta kanë qenë pushtet në opozitën fajtë për një ku shumë gjatë, edhe une i quj këta kanë pas, ju konë media darlings. Media ti kanë doshtë, ju kanë një papsirë, plus Kurti është person i meqëm, është shumë i artikulum, edhe e ki knacin me dëgju kur folë në televizion, edhe normalisht e media dhe kanë fëtu i ka një hapësirën e tjera. Dhe këta bunduke dhe kanë pos një farloj të tronditje, që kur jenë ardhën për shtetë, pa prit mas, pytjet kanë ndru. Njëtat gazetar, të njëtat studio televizive, të njëtat media online, veç pytja kanë ndryshu. Edhe këta nuk po mund mu pajtu që prej pytjes qka do të bënë një si opozit, dhe hapsirës ata me bolla balaba, me urte tona, sot pyti është pëse se ke bo t'i këta, ose pëse ke bo gapim, ata nuk po mujnë mu pajtu. Dhe qa ka mbo, strategjia atëm dhe është ne, mos transparencë, mos fol me këta, bojkotim i medjave, dhe ushtria online. Sot pytjen që une e kom është so gro aktiviste të pavarura, flasin online për një qështje me interesë publikut. Në gishta mund është minumru. Nuk dojnë. Sepse sulme që i marim, jënë sulme që shumë pak njerëz mujnë mjë bëbol. Kërcnimet, ofendimet, gjuhën e urrejtjes, që e merë sidomos në mesajet private, emocionalisht është shtirë mjë bëbol. Dhe kjo është e orkestruar nga partia, me urdër të partis, njerëzve në pushtet, ti e ke pas një faqe në Kosovë, hashtag me kryeministrin. Gjusë milion members, antarë. Dhe ata që ka mbo, ka thonë diqka flutra, e marë si shembol, e ka kritiku diqka Kurtin, e ka pas guximin me kritiku Kurtin, e ka marë fotografin, e ka thonë, ja qëfar tha flutura kusari, qëfar do t'i bënit? Është ma mirë mësë me po që kanë shkru njërës atër. Dhe kjo o të leru me vitët e tana. Dhe sot strategjia është, ma mirë mos fëll, sepse duesh mu balafashu me një numër të madhë komenteve,
Den që atë masë ti dërmohesh, a thua diçka, s'po foli. Po jo bre, kena me fol, sepse hapsira online nuk i takon vetë vendosjes. As PD-kës, as AK-s. Kur na, edhe po foli për veti, e kena pas guximin me shku më balafaqu me PD-kën, të cilët kanë shku në shpe, të prind jam, më kanë kërsnu me jetë, normalisht që i bojmë bol edhe vetë vendosjes. Dhe sa ma shpe që ata e kuptojnë, as ma mirë është për partinë. E tash tashojmë që to sulme vazhdojnë, vetëm këshore numrin e sulmeve dhe gazetarëve në AGK. Është ma i madhi që e kena posna në historinë e dokumentimit të sulmeve dhe gazetarëve prej 99-ës. Këtë vetë. Kështu që normalisht një qmim politik ka mu pagu, po nështë ta vetëvendusja është e gatshme me pagu kësë qmim, tashojmë. Jemi në fund të emisionit dhe kisha pasje edhe disa në pytje, barët e kjestenë se kjo temë është shumë e lëndësi, po koha nuk në lejon, po me që jemi të medje sociale dhe të ushtrit e të statura, që pëthojmë, po. është bo kojnë, është bo një farkëtimi i këti koncepti, Kosova, ose dhe temë shëshnia civile në përgjithë sistemi edukativ që kemi. Qëfar imi duke bërë në edukimin mediatik të rinjve tanë që mos me përfundu në ushtar të statura, dhe të me thanë? Jo ushtarë të staturës, po edhe në leximin e përgjithshëm të medjave, dhe më thonë mësë me ranë në ndikimin, letimit pas grupull të medjave, po. Gjithë shka që ka të bëjmë me lirin e shpres, lirin e medjas, edhe përgatitin e publikut, në kuptimin që shmi lezu medjat e mi kuptu, është obligim i shtetit dhe asuj tjetër. Dhe ka shtetë në Kosovë, të azojmë Slovakia, deri sa si patën zgjedhje që tash, kam pas probleme është vrani gazetare tjera, qeveria fundi që e patën pushtet, erdhën pushtet, e thire një grup gazetarëve dhe tha qëre. Qka du të me bu në përmirësu klimin e dëbërit gazetari, lirin e shpres, lirin e medjas? Edhe kanë marë një sërt masash. Kanë ndru ligje, kanë rritë bugjetin për transmetusin publik të na. Aktualisht është bugjetin maj i vogël i RTK-s, që kena posta në herë, që 10 vjetë. Venë se 16 milion, i marim vishë 8 milion. Edhe presin me pas reformë. Ki shtetet tjera, për shumë Slovenia, aktualisht për ashtu është të bu reforma, të na, edhe edukimi medial, edhe financimi medjave, du të marrë prej shtetit. Dhe që e s'po vjenë. Nuk ka edukim medial me flu të ratë u shkutu i muaj 2 trajnime, aj 2 trajnime, nuk është e edhe medial. Na mujmë, se këtu e një intervenime, ti intervenon të grupet voglat njerëzve, po nuk e bën diferencen. Nuk ka edukim sistemik ose sistematik, po. Kur ti investon miliona euro, edhe ashtu s'po ka investime kapitale, bile mishti që ato pare diku. Mi kur investon miliona euro, që mu bo në se cilën shkollë, landë, mu bo inovative, mu bo interesant me tash po ka pajisje digitale e tjera, ty del nesër një fëmi, 14-15 vjetë, që din me kuptu qka o fakti e qka o opinioni. Unë e kom kry fakultetin kur asë një lanë nuk e kom pasë për eduke medial. Edhe halë është gjendja që ështëto. Edhe pse e kom kry fakultetin që sa vite. Që që po e përfundoj me thonë që lirin e medjave dhe lirin e shpresë e kena qëta që pushtetit do nga me pasë. Na ke që a mujnë me bosht me luftu, edhe mos me leju që lirime në cenu. Dhe protesta që o majtë për klanin, besoj ka qenë mjaftushëm e qartë për se cili njeri pushtet, që njerës në Kosovë nuk e japin që të liri bashlet, se është fitu me gjak e me mundi, edhe jënë gatë shumë me luftu për qatë liri. Lutra, falimderit që ishe me mua sonte, falimderit që je një adres, ku ne mund të ankohemi të këti, edhe uroj që shihemi herave tjera pas kësaj bisede ka që të mirë dhe të këndshme. Po du me thone në fund që ke thirë më ti. Po s'ka lidi. E falenderit për durimin, po du shumë me të falenderu për përgatitjen që e ke bo para emisionit. Tash une e kom privilegjin me shku në emisione shpesh, edhe e vlerësoj që gazetarët mi opin që ka shumë hapsirë, po ka një herë më dohet me shku në emisione ku gazetarët janë ma pak përgatitur, e pak një në ansikletë, se e ki një hapsirë të shaj që po t'jepët, duke me marë sërëzisht. Pytjet, ose tematika që e kishe caktu, e cilat mi dërgove para prakisht, më tregun që e ke marë shumë sërëzisht, edhe po të ndere me qenë që të misjën,
Edhe ty, edhe kolegun ton, e falenderoj shumë. Më bërë qefi, shumë edhe pse tha gazetarët më dhimën, patë në fund kritikën e qove të ata, po për të mire dhe ative, normalisht, me që i doni kritikon, edhe ne me që i dojmë, kritikohem, me vetë kritikohem, shumë fa mdhe që që edhe njerë. Mderit ishte knatësi. Shikus në dërum, erdhëm në fund të një emisioni tjetër të Qenajës, pata knatësin edhe në bashkësedimit me Eftu Trakusarin, uro që shihemi edhe në të tjera, miru pashim dhe natër e mirë. Thank you.